Ju përshëndes, jemi në emisionin Box to Box, do të flasim ditën e sotme për transportin publik në kryeqytet, duke marrë shkasë edhe nga deklarata e bërë disa ditë më parë nga kryebashkiaku Erjon Belia, sa i takon modernizimit të flotës së autobusëve, por po ashtu edhe faktit që prej 1 janari të vitit të ardhshëm, pensionistët do të udhëtojnë falas. Dua t'ju uroj mirëseardhjen në këtë pjesë të parë, zoti Dashnon Memaj, kreu i shoqatës së transportit publik. Zoti Memaj, përshëndetje, faleminderit që jeni me ne. Përshëndetje, faleminderit për ftesë. Dua tani në fakt këtë bisedë me atë që ka deklaruar kryebashkiaku Erjon Belia, sa i takon modernizimit të flotës së autobusëve, duke i mundësuar në një farë mënyrë edhe shërbim më të mirë 200 mijë qytetarëve që udhëtojnë apo zgjedhin transportin publik për të udhëtuar. Pra përveç modernizimit të flotës së autobusëve, një tjetër fakt me rëndësi është po ashtu që prej 1 janari të vitit të ardhshëm pensionistët do të udhëtojnë falas. Keni informacion se si do të bëhet një gjë e tillë? Pra do të rimbursohen biletat, pra si mbi çfarë skeme le të themi do të funksionojë? Më që do të them për pjesën e parë për modernizimin e flotës padyshim. Po do ndalemi. Është një pjesë le të themi që është kërkuar ka kohë nga operatorët edhe nga shoqata që të ketë një përmesim krahas saj edhe të infrastrukturës së cilës lëvizin autobusat se janë kursitë dedikuara, tabelat elektronike apo aplikacionet e ndryshme. Ajo që ju në mënyrë të vazhdueshme edhe si shoqat keni kërkuar që të mbështeteni me subvencione apo të lehtësohen procedurat e kreditimit apo kredit buta për të në një farë mënyrë modernizuar këtë flotën e autobusëve. Apo më shumë se siç e kanë edhe vendet e rajonit, mos flasim për vendet më zhvilluara të botës që janë disa taksa të vëna padrejtisht te sektori i transportit publik, siç është TVSH-ja 20%, asnjë vend në Europë nuk e ka një TVSH të tillë. Ne kemi kërkuar heqjen ose rimbursimin e edhe të kategorive që u thënë falas, heqjen e aksizës apo TVSH-s, rimbursimin le të themi ose çmimin për kilometër të autobusëve siç e kanë praktika qytetet zhvilluara të botës. Por ajo që është më e prekshme në fakt edhe nga institucionet, edhe më e lehtë për të bërë për sektorin e transportit, duke patur statistika për konsumin e naftës, apo edhe lëvizshmëri, numrin e autobusëve, është heqja e taksës çarkullimit, sepse ne paguajmë taksë çarkullimi për sa më shumë çarkullim, aq më shumë paguajmë, që do të thotë ne jemi në shërbim qytetarëve, ne duhet çarkullojmë më shumë, edhe paguajmë në taksë çarkullimi që mendoj është nuk ka vend të tek transporti publik. Për pjesën e pensionistëve të cilat bërin një deklaratë, le të themi, kreu i Bashkisë Tiranë, edhe ne e dëgjuam, realisht nuk kemi patur të rrezat përbashkëta për diskutuar se si do funksionoj, si do rimbursohen, si do të funksionoj, le të themi, udhëtimi falas i pensionistëve, se aktualisht në transportin publik janë disa kategori që përfitojnë falas, pavarësisht se me ligj nuk është rregulluar le të themi që ata ose transporti publik të rimbursohet për udhëtimin që bën falas, sepse në fund të fundit transporti publik sot operohet 100% privat, por është me një kontratë nga bashkia dhe detyrim ligjor institucioneve është rimbursimi i asaj që ne marrim falas, siç është edhe për rastin e studentëve më pas. Pra edhe për ato kategori, cilat janë këto kategori që aktualisht e marrin të shërbim pa pagesë pra transportin? Hipin pa pagesë aktualisht, përdorin shërbimin e transportit publik pa pagesë dhe ne nuk rimbursohemi nga institucionet. Pavarësisht se ligjërisht duhet të rimbursohesh. Ose të rimbursohen në le të themi në burim vet individët të cilët janë përfitues të këtyre kategorive ose t'u kalojnë pagesat. Po këto e përfitojnë falas apo me një pagesë më të reduktuar në raport me tjerë? Në transportin qytetës janë të parashikuar falas, në transportin ndër qytetës është me gjysmë bilete. Se cila ka kategori, pavarësisht se ligjërisht. Pra ju thoni që shoqëritë e transportit nuk rimbursohen për këto qytetarë të cilët e marrin shërbimin pa pagesë? Qytetarët që sot janë kategori të ndryshme. Po pse nuk funksionon kjo? Sepse ne kemi nuk e di pse ka një ngërsh, nuk e di pse ka hendeke ligjore ose akte nën ligjore, ka dalë një ligj në 2012 nga ajo kohë deri tani nuk kanë dalë aktet nën ligjore ose udhëzimet përkatëse se si mund të rimbursohen këto kategori. Aktualisht që flasim, asnjë operator nuk merr rimbursim këtyre kategorive dhe një ndër kërkesat tona më të rëndësishme ishte edhe rimbursimi i kategorive që u thënë falas nga koha e pandemisë kur transporti publik ishte i mbyllur totalisht dhe atëherë ndjem edhe krizën më të madhe. Pas asaj pati një rritje të vazhdueshme të nivelit të çmimeve, le të themi si për pjesët e këmbimit për mirëmbajtjen, por ashtu edhe për pjesën e karburantit, e cili është të zëri më i lartë i kosteve që kemi ne si transport publik. Edhe ndryshimi i çmimit të karburantit ndryshon nga sektorë të tjerë, nëse ata e ndjejnë këtë rritje pas disa kohësh, pas disa muajsh, transporti publik ka ditë që rritet atë ditë ndjenjë. Impakti është i drejtpërdrejtë dhe më njëherëshëm.
Prandaj edhe kërkesat tona të vazhdueshme kanë qenë jo vetëm në aspektin ekonomik, le të themi, por edhe në faktor të infrastrukturës, siç janë kushtet e dedikuara terminalit stacionar. Po duke qenë se skema e rimbursimit të biletave të atyre që apo kategorive që e përfitojnë falas deri më tani nuk arrin që të zbatohet apo të gjej zbatim, çfarë do të kërkoni ju në momentin që bashkia njofton që pensionistët prej 1 janari të vitit të ardhshëm do të udhtojnë falas? Pra duke marrë edhe nxjerr mësime nga ajo që nuk ka funksionuar, si do kërkoni ju që të bëhet zbatimi i kësaj skeme të re që përfshin edhe të gjithë pensionistët që zgjedhin transportin publik? Shiko, ne nuk jemi kundra politikave sociale që marrin nisma pashtita për qeveria. Por do të kërkoni më shumë, le të themi, masa për zbatueshmërinë e saj? Me këtë krizë që është transporti publik, me këtë rritje çmime, me këtë rritje, sepse ne her pas here mundohemi të rrisim edhe pagat e punojësve tanë për shkak se kemi një mungesë këtyre edhe largimit të mungesave të tregut. Edhe një kategori tjetër që shtohet, le të themi, transportit publik për ta marrë falas, është një barë dhe një kosto financiare e jashtëzakonshme që asnjë nga operatorët nuk mund ta përballojë në moment që nuk do të ketë një subvencion. Por unë mendoj edhe besoj që realisht ata duhet subvencionohen, duhet të rimbursohen kategoritë që u thënë falas, jo vetëm pensionistët, por edhe kategoritë të tjera, sepse në momentin që do të shtohet kjo barë e lëvizjes, le të themi, edhe pensionistat, operatorët nuk kanë fuqi financiare as të ndezin autobuzët e më të kryen një shërbim transporti publik. Mënyra e zgjidhjes ose formës se si duhet bëhet rimbursimi i kategorive që u thënë falas, është duhet të jetë pjesë e tavolinëve, diskutimeve midis operatorëve, midis institucioneve, le të themi, dhe ekspertëve të fushës për të gjetur një gjuhë përbashkët se cila është më e mirë, se në fund ditës qytetari është ai që merr një shërbim të mirë apo jo. Në operatori mundohet maksimalisht të kryejë shërbimin më cilësor, më të mirë, por në moment që nuk ke një mundësi financiare, është shumë e vështirë që të bësh një transport eficient dhe të mirë për qytetarët. Sepse ne duhet edhe do duhet të kishim rinovuar flotën, të kishim mjete më të mira të fundit, por pamundësia financiare na shtyn që të rinovojmë vitet. Çfarë ndodh me flotën e autobusëve? Duke qenë se janë mbi 300 autobus në Moskva. Mbi 300 janë shumë më shumë. Dhe ne dimë në çfarë kushtesh janë. Që do të thotë sash e mundur që ato të modernizohet, le të themi, kjo flotë autobusësh brenda fateve të përcaktuara. E kuptoj. Ne po flasim që të rinovohet flota e autobus viteve të fundit, mundësisht edhe elektrik. Por me këtë çmim bileti, me këtë kosto, asnjëri nga operatorët nuk ka fuqinë financiare, pavarësisht dëshirës madhe për të patur mjete më të reja, më të mira, nuk ka mundësi që të ketë në flotën e tyre. Pa patur një kredit but nga institucionet, apo edhe grande qeveritare, nuk mund të ketë flotë të transportit publik të gjelbër, le të themi. Çdo operator në vetë vete mundohet maksimalisht, duke qenë se është një treg i gjerë edhe është një ka dhe konkurencë me disë operatorve, her pas e operatori ma është mundësi financiare, që kësa ka, rinovën flotën, për kur janë në vilin, se që kanë edhe vendet më zhvilluara të autobus të viteve të fundit. Sëpse autobus të viteve të fundit, edhe ne si operator do të na mundësonin që mos kishim shumë kosto të mirë mbajt, apo amortizim, si që mund kemi për autobus të vitër. Por kjo nuk... Palu ka rritur që janë dhe më misor me mjedisim, pra, ndikojnë edhe në reduktimin e ndjeshëm të nivellit të ndotje. Aktualisht që flasim, çdo autobus i cili qarkullon në transportin publik certifikohet nga institucione cilat ne i përmbushim kriterit, si që janë akvërsimi, komoditeti, kolaudimi, siguracionet, pa e patur këto komponentë cilat jepen nga institucionet, ne nuk mund të certifikojmë. Që do të thotë autobuzat, flota e mjeteve, që është qarkullim, sot i përmbush kushtet teknike për të qenë qarkullim. A duhet të ketë përmisim? Pa dyshim që duhet të ketë përmisim. Ne i dim tani, kemi udhëtuar, cili nga ne ka udhëtuar, e ka parë gjendjen në cilën... Kemi udhëtuar në autobuz, për kemi parë që autobuzi sot u thonë me të njëjtën rrugë, cilën u thonë makinat e vogla, autobuzi... Pra nuk ka një kursi të dedikuar. Nuk respektohet sot, edhe ato pak kursit dedikuar që janë zhjen me makinat individve privat, nuk i kryen, nuk kemi le të themi një munges respekti ka shi këti sektori, pavarësisht rëndësis të jashtë zakonshme që ka këtë sektor. Sepse edhe për turistët, le të themi kontakti parë me vëndin, me Shqiprinë, sa zbresin është transporti publik. Duke qenë se kemi transport publik, vetëm autobuza, vëmendja do të jetë jashtë zakonshme që të përmisojmë kushtet, të kemi autobuza më të mirë, të kemi flotë më të mirë, po të kemi edhe infrastrukturën e brendshme, aplikacionet të ndryshme, të kemi terminalet mirëfillta, të kemi destinacionet cilat janë me orarit zbatushme. Të gjitha këto janë të ndërlidhura me njëra tjetën që shërbejnë të zëngjirin tjetër ekonomik.
Kote fundit, le të themi, për pak ditë është lançuar edhe projekti i Bashkisë Tiranës, cili është për Google Maps. Po, aplikacioni. Për para se të ndalemi tek aplikacioni, duhet të mbeten pak tek ajo që ju thatë, që shoqëritë e transportit aktualisht po përballen me kosto të shtuara. Kosto të shtuara, nga ana tjetër edhe çmimi i biletave është i ulët. Do të kërkoni ju që të rishihet çmimi i biletave të urbanit? Ne në fakt që prej kohës pandemisë, kemi kërkuar që shteti të rimbursoj ose indeksoj çmimin e biletës, në moment që do të ketë kërkesa për flota të reja dhe flota të cilat kanë një kosto të jashtëzakonshme, pa dyshim që ky çmim që është sot në treg është në nivel shumë të vogël, po të marrim pasqyrën e performancës financiare të çdo subjekti i cili operon në fushën e transportit, ju garantoj që shifrat nuk janë të kënaqshme. Shumë pak biznese mund të kenë një marsh fitimi shumë të ulët, por pjesa më e madhe mezi mban në këmbë, le të them, në aspektin e për të ofruar shërbim. Ne kemi raste që pas pandemisë kanë falimentuar, le të themi këtë gjuhë, dy apo tre subjekte të transportit urban, që do të thotë ka një krizë të thelluar këtë sektor. Në moment që ne nuk mbështetemi financiarisht, nuk hiqen këto taksa të cilat mendojmë që janë të padrejta, nuk indeksohet çmimi i biletës, apo të rimbursohet edhe pjesa e çmimit të biletës nga institucionet të cilat na kanë licencuar, transporti publik nuk mund të ketë përmesim të flotës me mjete të viteve të fundit, apo edhe shtimin e pagave të punuesve të cilët është emergjente dhe duhet të ndodhë, sepse vetëm këtë formë mund të mbajmë ata punojnës në punë edhe mund të krijojmë kushte më të mira për të qëndruar këtu edhe mos të lëmë të ikën në vendet e Bashkimit Evropian, sepse është një sektor i cili nëse ik një shofer duhet shumë kohë për dalë një shofer edhe për ta zëvendësuar. Pra, në një farë mënyrë e lini të hapur mundësinë që do të kërkoni që të rishihet çmimi i biletave. Ne kemi kërkuar që nga koha e pandemisë, siç e thash, po, keni bërë kërkesat një pas njëshme, sigurisht ky është një vendim që i takon Këshillit Bashkiak të Tiranës. Çdo operator nuk mund të rish çmimin e biletës në mënyrë të njëanshme, siç ndodh me sektor të tjerë. Ju bëni një kërkesë dhe kjo kërkesë pastaj kjo kërkesë mund të diskutohet, mund të rregullohet. Ka forma të tjera që mos preket xhepi qytetarëve, që mos rriten biletat, është rimbursimi i diferencës çmimit të tregut. Duke qenë pra ta marri përsipër këtë barr bashkia dhe pastaj qytetarët vazhdojnë të paguajnë. Jo vetëm bashkia, po edhe qeveria qendrore, sepse ne po flasim për transportin publik vetëm në Tiranë. Transport publik kanë në çdo qytet të Shqipërisë. Dhe siç është kriza e thellë këtu në Tiranë, është ju garantoj që 30 apo 40% është kriza më e madhe në përrethe, sepse ka edhe një ikje më të madhe të njerëzve drejt kryeqytetit. Qofse ne do të në plotësojmë këto kushte ekonomike, absolutisht asnjëherë nuk ka qenë në diskutim apo në mendimin e operatorëve që mund të ketë rritje bileti. Por në moment që ti nuk ke një lëvërdi ekonomike apo një mundësi për të patur shërbim mirë, nuk mund të kesh me këtë çmime realisht, sepse është rritur nafta, është rritur mirëmbajtja. Po, pra, dhe për këtë doja të pyesja, sepse ju shprehni të gjitha ato paknajsitë që keni edhe vështirësitë në të cilat gjendeni, por në drejtim të përmirësimit të shërbimit, çfarë politikash do ndërmerret? Ne her pas here bëjmë thirrje dhe kemi edhe takime me qeverinë, por edhe me bashkinë, që se si mund zgjidhet që të ketë transport më eficient, më të mirë. Siç e thash për drejtë tani. Shumë ajo që është problem për gjithë edhe që e ndeshin qytetarët është koha e pritjes në stacion. Koha e pritjes. Pavarësisht se pretendohet që është 3 deri në 13 minuta, koha e pritjes është më. Koha e pritjes në disa linja nuk është në dorë të operatorëve sepse ne sado mjetet të nxjerrim në rrugë, nëse ti ngjesh në trafik nuk mund të lëvizësh. Stacioni pastartës do të jetë i tembushur. Prandaj paralelisht shkojnë ndihma ekonomike, heqja e taksave, por njëkohësisht edhe përmirësimi i infrastrukturës. E një ndër ato premtime të cilat janë bërë edhe shpresojmë të vënë zbatim është edhe kursitë e dedikuara për autobus, siç janë për 3 linjat në qytetin e Tiranës. Është kombinat Kinostudi, është Tirana e Re, është edhe Unaza. Krijimi i infrastrukturës rrugore me kursitë dedikuara do të ndihmonte në shpejtësinë e lëvizjes. Nëse një autobus sot e kryen ciklin për 30 minuta, do ta kryej për 15. Edhe unë si qytetar apo turist apo kush përdorues i transportit publik, do zgjidhja transportin publik përpara makinës private për shumë faktor. E një ndërto është edhe për kostën. Pra do të orientonte edhe qytetarët. Patyshim, do të smangte edhe trafikun, do të orientonte edhe qytetarët, do të kishim një përmirësim
dhe vazhdoshëm edhe të cilësi të sajrit, le të themi. Ndërkohë, duhet të ndalem pak edhe tek aplikacioni, që jo në pak raste, edhe nga ekspertët e turizmit, fakti që turistët kërkojnë informacion mbi transporti publik është një fakt i ditur tashmë. Ky aplikacion është funksional, pra aplikacioni që jep informacion në mos gaboj për linjat e transportit, për oraret, çfarë informacioni jep tjetër? Në qenë se transporti publik është i larmishëm, është i ndarë edhe transport qytetas edhe ndër qytetas. Transporti ndër qytetas u bën një vit më shumë se ka nxjerr një aplikacion i cili tregon linjat, tregon oraret, tregon itinerarin, tregon gjatësinë e linjës, tregon edhe kohën edhe çmimin. Aktualisht është i shfrytëzueshëm. Përpara 2 javës ose 3 javës u lançua edhe projekti për që qytetarët mund të shikojnë destinacionin ku janë edhe ku duhet të shkojnë në bashkinë e Tiranës, Google Maps, i cili shumë e thjeshtë, çdo kush mund të logojë, mund të përzgjedh vendin që do të shkojë, automatikisht sistemi të jep disa alternativa, le të themi. Alternativën që shkon, siç mund të funksionojë për makinat e vogla kur jemi jashtë që nuk e njohim në vend, ashtu funksionon edhe këtu. Të jep 2-3 alternativa që ti përzgjedh. Numri i autobusit, kohën ku në stacioni, sa do të ecësh, kur vjen autobuzi, do të gjithë shka që i duhet një qytetar apo një turisti për të shfrytëzuar e ka në Google Maps. Po, kjo është vetëm hapi parë i asaj përmirësimit infrastrukturës që duhet bëhet, sepse në par stacione duhet të ketë tabela elektronike, sepse mosha e tretë nuk mund të përdor aplikacionin, taksesoj telefonin Google Maps. Ka tabela elektronike e cila tregon kohën e pritjes, sa do të presësh për një linjë, me shkrim, me ngjyra, do të është edhe më e mirë. Edhe për të përmirësuar edhe më tej infrastrukturën, ne kemi bërë edhe disa testime vetë me operator privat, që është lancimi zanor. Aplikacion, pra kjo e dhën apo këto informacione që mundson përmes Google Maps-it mbi linjat e transportit, janë të aksesueshme aktualisht? Janë të aksesueshme. Apo duhet përmirësuar ende, ka vend për përmirësim? Ka vend për përmirësim, padyshim, por aktualisht është funksional edhe shërben. Ju tregon, mund të ketë diferenca sepse nuk ajornohet në kohë, le të themi, për shkak të trafikut të shpesht, se për sa minuta më ndjen, por me një mbash gabimi, le të themi, është e pranueshme dhe ka nevojë për ndërhyrje të mëtejshme, që të përmirësohet, por funksional është për momentin. Mund çdo qytetar apo turist mund ta përdor. Natyrisht që ka nevojë për më shumë marketing, le të themi, që edhe njerëzit ta dinë se është një aplikacion i tillë. Dhe në fakt si kanë rezultuar këto 2 javët e para që nga aplikimi, le të themi. Me një pjesë që ne kemi patur, duke qenë edhe në rrugë dhe kemi një kontakt drejt për drejt, për qytetarët cilët nuk e njohen zonën e Tiranës, është shumë i domosdoshëm dhe ju ka shërbyer. Është domosdoshëm, por kanë preferuar, e kanë përdorur, e kanë vënë në shërbim? Padyshim që e kanë përdorur, sepse jep edhe alternativat më të mira në bazë të trafikut, sepse jemi një pikë, do të shkosh nga një pikë A në pikën B, le të themi, të duhet do të zgjedhësh alternativën, ti e ke shumë thjesht të përzgjedhësh autobusin, linjën, din se kur vjen autobusin stacion edhe sa shpesh lëviz. Edhe sigurisht duke qenë se jemi edhe përpara sezonit veror, do t'ju shërbej tepër edhe turistëve. Padyshim turistët janë le të themi përdoruesit më të rregullt të transportit publik nga eksperjenca e vjeshme që ka patur një bum turistik, le të themi. Por ato mund ta kenë shumë më thjeshtë nëse do të informohen edhe në pikat hirëse të vendit tonë që transporti publik është i aksesueshëm përmes këtyre aplikacioneve, sepse nuk do të shohim motorist që janë me tabela të ndryshme apo të fusin kokën në autobus, pyesin ku është, për ku është kjo autobus apo ku do të shkojë. Është qartë. Zoti më majun ju falenderoj. Kënaqësi që ishit me ne në emision. Mirë, do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare dhe do të rikthehemi në pjesën e dytë.